Holanda do t'i kthejë Sri Lankës dhe Indonezisë 470 artefakte të çmuara që janë grabitur në ato dy vende gjatë periudhës koloniale. Kjo pas kërkesës paraqitur nga to, ndër objektet edhe një top i bronzë mbuluar me gurë të çmuar, si dhe thesari ashtuquatquajtur Lombok, që përmban bijuteri gurë të çmuar dhe argjend, të cilat ushtria koloniale holandeze i grabiti në vitin 1894 nga një pallat mbretëror në ishullin Lombok të Indonezisë. Për kthimin e objekteve, qeveria holandeze po vepron, në përputhje me rekomandimet e një komiteti që hetoi artefaktet e marra gjatë periudhës koloniale, i cili doli në përfundimin se objektet kulturore të grabitura në ish-kolonitë duhet të ktheheshin nëse vendi i tyre origjinës kërkonte një gjë të tillë.